Të dashur fermer, ka ardhur momenti për sfidë. Agai ka vendosur që ju do të ndërtoni dy kasolle në të djathtë dil. Anduel, Big Basta, Ron, Big Mama, Ester Casey. Këtej është Andrea, Ylli, Gania, Limi, Elinara, Nur. Shive tash një e la Nuri këtu. Po. Një e ka ajo në dorë dy. Ku e keni tretën? E keni hap, katër janë, që? Nuk e kena hap, dy i kena hap. Po Andrea, ne e bojnë, o Andrea. Andrea, vjere kënej, vjere kënej. O, që ta s'ka shoh. boje, sose. Po ta shoh pak, ta shoh pak. Po çoj pak se sa. Faleminderit. Vjen këtu bajnë! Jo. Vjen këtu bajnë! Kjo është vjedhje. Kush a vjedhje? Ju jeni vjedhje. Ju keni vjedhje. Punuar, ai ai më mashtroi dhe... Pa i të ka mashtru edhe ne murëm prap punën tonë. Big Mama të përgjigjet për veten e vet. Unë ta tregova me sinqeritet sa boj kisha ti ma more nga dora. Pse turp ke? Po për shka të ke turp? Këtë rast hajdut ne nuk jena, hajdut janë ato. Turp juve! Ta konfiskojnë dinjitetin këtu ta përdhosin. Hajduta! Hajdut janë ata. Hajdut jeni ju! Hajduti, hajduti! Ju jeni hajdut, se ju e keni marrë. Po maskaratët këtë punë bën! Këtë punë ta bëjnë, ta vjedhën maskaratët në botë, këtë punë që bën ti bën! Mashtroi e vodhi dhe në fund bëri dhe sarkazmën e fëmijëve të kopshit. Ha ha ha. E, aksident urzohet, e urzohet, rash. Ti je hajdut Elina, ti je hajdut. Llogari për gojën e këtë kja dha, jo pa vije mua nga dora. Ti je hajdut Elina. Turp, po them. Shtatë shkolla të bëj, shtatë universitete nuk bëhet kurrë fisnik. Turp, maskaratët! E kanë në gen mashtrimi, bullizimi, perversitetin, hajdutlikun. Vit cigare, vit bojën, vit të, vit ata. Dhe pastaj bëjnë edhe turp. Ha, Çu vidhet ky popull, çu sy më sy. Ju e murrët, jo ne! Jo fare. Mund të kishin qenë dhe 5 sop gjithsej. Ta va kalamajsh. Ka po kësë budalle kot e kot. I kishe ra dielli në kokë? Pa i tash i e buj bi. Po kot, po ju e keni vjedh. vjedh. Një xhes që nuk duhet Ju e mbrojtur, të keni, po lutem. ju e keni marrë Ma fillim. unë s'e kam marrë, unë e kisha në dorë. Le se bën zhurmë kot. Ajo ekzagjeroi situatën se donte të vinte këtu të pushon se ish lot. As nuk dua të ri fare, ha. Punoni gjithë. Unë ndjeva e thyer, unë ndjeva e tallur. It's go, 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 go.